Shkodër, Puk, Malësie Madhe, Fushars, është për tokë. Lene qa fletë propagandë kryeministri i vendit tonë, si janë rritë vendat e punës, unë për ju garantoj sot, se vetëm në harkun kohër, prej 10 ditësh ka një 150 vetë të ri, forcë aktive për punë këtu në Shkodër, cilët e lloni njoftë. E dyta, industria më e madhe që ka fuqi punëtore në Shkodër është fazoneria. Fazoneria po dështon totalisht. Qeveria shqiptare propagandon me të madhe rritjen e pagave. Mirë po rritja pagave dhe pensioneve nuk është rritje pagave rëndom që e quen qeveria shqiptare, por është indeksim pagash dhe pensionesh. Sa do pak ata pensione që marrin, dinje mirë se është rralla me ka 2-300 vetë në rralë dhe në fund thojnë punojësit e postë nuk ka pare. Në shnitësi, në arsim, pensionistat e gjithë forca aktive për punë me ka 10 ditë, 15 ditë, ju shtyhen pagat, pra nuk e marrin pagat. Këtu, o ka korrupsion, ose diçka është kanoll në këtë rast. Hapësira financiare shqiptare e bën të mujtën kryen e kësaj vendosjen e kësaj këtij pensioni prej 400 euro për shkak se mjafton të frenohet korrupsioni dhe ju do të kuptoni se sa shpejt rriten pagat dhe pensionet. Në kërkesat tona do të jetë që qeveria shqiptare t'i themi, dyfisho nimën ekonomike. Lënë propagandën që a thot kryeministri shqiptar se vendi po zhvillohet. Po zhvillohet jugu. Po veriu po bullizohet. Ndryshimi nga Tirana në Shkodër është 100%. Këtu është terrë, atje është dritë. Rritja rrogave në shnitësi është faktikisht nuk duhet mu cilësu absolutisht si rritje, duhet mu cilësu si një mini indeksim i pagës, ku 100 e pak mi lekë si janë rritë rrogat, duhet me ardhë me marë për dorë dhe me qua ditë dyqani për me pasë e qa blenë me atë indeksim të pagës që kanë bërë për punojësit e shnitësisë. Na po jetojmë një rendë male, po jetojmë një anër të kryeministrit ku duhet me ju lutë zotit si kryeministri mos me pa një anër natën për dhe me vu në jetë ditën. Kjo është një mashtrim i madh, kjo është një qeveri e fasadës dhe një qeveri e reklamës. Po të hynë mrenë, do të gjemë një kalbësin shumë madhe, një hajni, një poshtërsi shumë madhe që po i bëhet venit tonë, sidomos edhe personelit shnetësor. Populli është shumë i frikësum, kja pjesë e vogël, kja pjesë e vogël e punëtorisë që po metë këtu, faktikisht e njën vedin të shantazhum edhe në vendet e punës ku një për e fjalve kryesore të ty në ashtë që në kjo se nuk do në munesh me ikë se këna tjetërin mazderet. Kja është një fjalë që përdoret faktikisht në të gjitha institucionet e shtetit shqiptarë. Për me majtë me presion këta pak punojsa që kanë metë në vendin tonë.